Si fillim, unë ju ftoj të gjithëve të mbajmë një minutë heshtje për jetë të humnë të familjes Praga në Gripoj. Nisi me një minutë heshtje në ndërim të katër jetëve të humbura tragjikisht në aksident të familjes Praga. Faleminderit, i përgjigjem qoftë kujdimit. Më pas Këshilli Bashkiak i Shkodrës nisi diskutimet e rendit të ditës, ku kaosi i krijuar me skemën e re të ndihmës ekonomike që qindra familje rezultojnë të përjashtuara, ishte kryefjale debateve dhe akuzave në drejtim të qeverisë. Mungesa e sqarimit është vendim politik për të eliminuar këto qytetarë nga skena ekonomike. Unë kërkoj që ky proces, të anullohet që këtu në vend, dhe të mos jepet asnjë vendim për asken, derisa të mbrohen dhe qytetarët e tjerë. Se për këtë punë kemi ardhur për të votuar, nuk kemi ardhur për njësin qytetar që ka prurë Tiranë. Ato shpe pa pranuar me mua përjashtu se s'kan pikë 2641 familje. Ku do han bu këta persona, këta familje, këta qytetarë? Unë jam me kundër kësaj që thuhet e ka fajin sistemi. Sistemin e bëjnë njerëzit. Mu më nëllë edhe në sistemi tjera, u i sjellë si ka bërë gabim, ka fut një 300.000 lekë këtë nësi këtë që se, shkohëm ati, thëmë, ke drejt, po ashtë sistemi, duhet mi pagu. E kësë me të pati i nabim, po retë, që zvinë mokur. Pra dhe në këtë sistem, nërhyn njerëzit. Dhe na duhet me kërku që njerëzit me nërhyn. Ato që e kanë bërë, me nërhyn. 4 qarqet e Veriut janë 4 qarqet më Varfra dhe Shkodër është në vendin 9, në 12 qarqet. Minimumi jetik është $3 në ditë. Ndihma ekonomike këtu nuk ka shta gjysma e minimumit jetik. Pra është një injekcion me shty dita ditës dhe unë kam shemull një familje që si shta dhe kryetare që nuk kanë gjithë thot që nuk e fiton pikët, ka marrë 8 pikë dhe diskutimi politik është këtu. A duhet ullë numri pikëve të domosdoshme për të marrë ndihmë ekonomike dhe këtë nuk e drejtojmë ne. Dhe unë thëmë që duhet ullë kërësisht për qaqet e Veriut, sepse kanë problemet mëlaja të strukturës ekonomike dhe të zhvillimit ekonomik. Sistemi, ose drejtëria dhe me rritë numrin e të penalizumve, për në fakt numrit penalizumve në Shkodër është 479. Edhe problematika më amale është qyteti Shkodërs, bashkia Shkodërs. Si ka mundësi një qytet shumë i varfën, përfitojnë vetëm 197 familje në Shkodër. Kjo e problem. Për situatën e krijuar, kryebashkiake Voltana Ademi tregoi hapat e hedhur për institucionin që drejton, por dhe heshtjen që qeveria ka patur në gjithë këtë ditë. Për çfarë duhet i thohet 2461 familjeve, shkoni edhe një herë në zyrat administrative për të riaplikuar një barr, një përdhosje, një mashtrim, një sorollatje. Sepse vendimi përsëri nëse është marr herën e parë, ashtu nuk ndryshon edhe herën e dytë. Apo ka një vendimarrje tjetër që ne nuk e dimë? Në të gjitha bashkitë të gjithë Shqipërisë, askush nuk ka asnjë informacion për këtë. Kam përshtypjen edhe ministrja vetë. Nuk ka informacion. Më ngjan sikur shteti po shkon faliment. E dini arsyen? Nëntor, dhjetor, janar, shkurt, ne nuk kemi pasur mundësi të përdorim fondet tona për të kryer punë publike, për të paguar pastrimin, gjelbrimin, ndriqimin rrogor, OSHE-n. Asnjë lek. Pse? Sistemi është i bllokuar. Atëherë, ndodh kjo për mungesë likuiditeti, ndodh për një vendimarrje që në fakt nuk përkon me atë që ka marrë Parlamenti i Shqipërisë për totalin e fondit të ndihmës ekonomike, cila është arsye? Në fund, Këshilli Bashkiak ju drejtua me një rezolutë qeverisë për të riparë skemën e re të ndihmës ekonomike që ka përjashtuar padrejtisht shumë familje në nevojë. Këshilltarët me shumic vota shkaluan pikat e tjera të rendit të ditës, si ndihmën ekonomike të shkurtit dhe paaftësinë e invaliditetin për familjet përfituese, si dhe shtesën e planit në buxhetin e Sport Klub Vllaznia me vlerë 200.000 lekë akorduar nga Federata Shqiptare e Volejbollit.